Mendoni dhe për ata që e krijuan këtë familje politike. Për Shqipërinë Europiane. Bën sa mundën, nuk bën sa deshën. Dhe na e lanë neve këtu, radhën të bëjmë të pamundurën, që kur të lëmë radhën tjerëve, Shqipëria tjetë në një maj të re. Dhe nga aty, ta marrin ta çojnë në një tjetër maj. Po, kur ne ta lëmë në atë maj në re, Shqipëria tjetë pa kthim. Kur më të mundur? Në atë kënetën dhe në zullumin e lëngimit pa fundëm. 100 kusur vjeçar. Me këtu besoj se shprehe 100% në këtë rast. Se në gjitha rastet më pashme e di që dakordësia është 100%. Edhe dëshirën tuaj për t'ju uruar me gjithë zemër, në emër të gjithëve ju, nga ky Oxhak, i familjes ti politike, kryetarit tonë Patostano. Që ta rifitoj lirinë fizike dhe shpirtërore dhe dalë me shëndet, me humor dhe me jetë gjatë edhe nga burgu i terapisë intensive. Si shdoli 26 vjetë më parë nga burgu politik, ku e futi e gërësia e pandëshkuar kriminale, e njërit prej pengmarsve më të paskrupullt të drejtësis një historinë shtetë shqiptarë. Bëjni pra punën tuaj me ndëshmëri, me profesionalizm, me përkushtim. Mos ja bëni me hile shtetit, mos ja bëni me hile njerëzve, mos kini frikë nga gabimet e bëra duke punuar drejt dhe pasër, as nga vendimet e marra me drejtësi dhe me pasërti për të mirën e vëndit, për të mirën e komunitetit. Mos bëni faje nga ato me në cilat mere drejtësia, edhe si kur t'jeni të bindur se asë njëherë nuk do meren vesh. Mos binin kurthin e pasurimit me djersën e tjerve. Është haram që nuk bëhet kur halal. Dhe pasarësit nuk e kanë borxh që t'i shohin haramit sherrin. Mos i haroni dhe amanetet parve, kujtohuni për fjalët e gjysheve, për porosit e prindërve ku i dëgjonim nga halli, dhe jeni komplet në rregull me spakun, me gjykatën speciale, me drejtsinë dhe me të gjitha tërlivërlit me cilat jo ju të gjithë fatmirësisht, po disa për ju shërganisin kokën e tjerëve.